Qërë ma dimri në Anglia, ku në qeshora, ftofta, këtë me xhampera qërë. E, që dinarin shpenzojnë këta. Aroci, kjo zinxhiri ma i madh këtu që është. Arapi, e? Ish, djali i tina ish frajeri Dianës. A djali këti, frajeri, frajeri Dianës, a? Jo, be. Tash olimpiki po fillon në Angli. Qyre që kanë qitë këtu në line për mos min olimpiki. Ftohtë, be. E, në Kosovë 40 gradë këtu në 10 gradë, a? Që këtë me setra këtu. Do të me shku sa ma shpejt Kosovë se u ngrinu bek, ja. A bek? Amen. Ftohtë, a? Shumë ftohtë. U Do të ngrinu. bëhet mirë, do të bëhet mirë. Sa? Po, Do të bëhet mirë. Pa, atje në Kosovë gjinja bë mërdhinjën këtu ti bën ai gare. Qyre joknën, të para në shtator. Ha? Që joknë, unë akoma këtu. Këto s'kanë faj, a? Qa, fole ti që tash me bacin Elmi. Sa, pa nxehtit s'kanë mujtë me punu në klloq. Po, Sot data... A pa jetë ne jo thanë. Data shka ka data më sot? 7, ja? 7 korrik. Pa pa jetë ne jo 7 muj, ja? po, Po, që fin prej nxehtit, a? Qështu me bo një bicikl?